Shërbimet publike që ofron nga administrata e qeverisës vendore, por dhe zyrat e regjistrimit të pasurive të palueshme, duhet që të reformohen në mënyrë që qytetarët të marrin shërbime cilësore, si dhe të ofrojnë transparencë akoma më madhe ndaj tyre. Ky është konkluzioni i nxjerrë nga një studim i kryer në bashkinë e Kuksit mbi nevojat, numrin e shërbimeve, mënyrën e ofrimit të tyre apo dhe zbatueshmërinë e kodit të etikës tek punonjësit e administratës për të gjithë target grupet që marrin shërbime prej tyre. Hartuesit e një projekti të tillë kanë thënë se janë intervistuar më shumë se 300 qytetarë, të cilët kanë dhënë opinionet e tyre për çështjen e fjalë. Obligimi është që ne duhet të veprojmë pasi të shohim realitetin. Për sa i përket transparencës, me cilën ne kemi dhënë, a ka shkuar ky informacion tek përfituesit e shërbimeve dhe se si ne riparojmë vetveten, pra bashkia dhe zyrat e regjistrimit. Por edhe gjithë institucionet e tjera mund ta bëjmë të ushtrim, dhe ky është dhe qëllimi kryesor i Europartner, për të futur një kulturë të marrjes së mendimit qytetar dhe percepcionit qytetar për llojet e shërbimeve. Ky projekt, që tashmë është në fazën e parë të tij, është mundësuar falë financimit të qeverisë holandeze dhe Europartners, ndërkohë që është zbatuar falë impenjimit të shoqërisë civile me qëllimin e vetëm atë të rritjes së transparencës dhe përmirësimin e shërbimeve që i jepen për të gjithë qytetarët.